تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، gjithë lavdia I takon vetëm Allahut, ata lavdrojmë dhe shprehim lavdi, prej tij kërkojmë ndihmë dhe prej tij kërkojmë falje. Kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga keqja e vetes sonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Ka udhëzon Allahu s'ka kush e devion dhe ka devion Allahu s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, I cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, Ti je I lartësuar dhe I pastër nga çdo emet, ne nuk dim asgjë pas asaj që na ke mësuar Ti, në të vërtetë Ti je gjithdituri I urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë, na përmirëso gjendjen tonë tërësi dhe mos na lart mbështetur në vetët tona asnjë çast. Mëtej vazhdojmë me librin Feja e vërtet I zgjidh të gjitha problemet nga autori dietari kolosal dhe imami I tefsirit Imam Abdulrahman ibn Nasir as-Sa'di. Allahu e mëshirov dhe falt atë, na falt ne, prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët të gjallët dhe të vdekurit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Imam Abdulrahman ibn Nasir as-Sa'di, Allahu e mëshiroft dhe falt atë, hoxhën ton të pranishmit dhe të gjithë muslimanët, në librin e tij Feja e vërtet I zgjidh të gjitha problemet, ka thënë: Problemi I politikës së brendshme dhe të jashtme. Politika e brendshme. Sheriati islamik I ka sqaruar çështjet e politikës në mënyrën më të përsosur dhe I ka udhëzuar të gjithë se si duhet të sillen me muslimanët dhe me të tjerët me sistemin më të bukur dhe më të drejtë. Ky sistem I bën bashk mëshirën dhe fuqinë, butësinë dhe solidarizimin dhe mëshirën për krijesat sa të jenë mundësi dhe sa të lejojnë situatat. Nëse kjo është e pamundur, atëherë përdoret fuqia me urtësi dhe drejtësi, e jo me padrejtësi dhe dhunë. Allahu I lartësuar ka thënë: Në të vërtetë, Allahu urdhëron për drejtësi, bamirësi dhe ndihma për të afërmit, si dhe ndalon imoralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën. Ai ju këshillon në mënyrë që të përkujtoheni. Zbatoni beslidhjen e Allahut kur ta merrni mbi vete dhe mos e thyeni betimin, pasi ta keni bërë atë, sepse Allahun e keni bërë dorëzanësin tuaj. Vërtet Allahu e di se çfarë bëni ju. Allahu ka urdhëruar për drejtësi ndaj çdo njerit dhe bamirësi dhe mëshirë ndaj secilit, e në veçanti ndaj të afërmve dhe atyre ndaj të cilëve njeriu ka detyrime. Ai e ka ndaluar imoralitetin, veprat e shëmtuara dhe sulm ndaj krijesave në gjakun e tyre, pasurinë e tyre, nderin e tyre dhe të drejtave të tyre. Ka urdhëruar për përmbushje dhe ruajtje të besatimeve dhe ka ndaluar shkeljen e tyre. Këto çështje të urdhëruara dhe të ndaluara, disa prej tyre janë të qarta dhe të dukshme, të cilat I ka obligim t'i përmbush secili musliman dhe në to nuk kanë zgjidhje ose të drejtë për kundërshtime. Të tilla janë çështjet për të cilat Allahu ka sjell tekst të drejtë për drejtë dhe nuk ja ka lënë në përgjithësi askujt që t'i sqarojë. Ky lloj hyn në fjalën e Allahut të lartësuar. Nuk I takon asnjë besimtari apo besimtareje që kur Allahu dhe I dërguari I Tij vendosin për një çështje, ata të kenë të drejtë të zgjedhin në atë çështje të tyre. Kush e kundërshton Allahun dhe të dërguarin e Tij, ai me siguri ka humbur me humbje të qartë. Jo për Zotin tënd,
Ata nuk do të jenë besimtar derisa të marrin ty për gjyqtar për kundërshtit mes tyre, e pastaj të mos ndjejnë kurrë dyshimi ndaj gjykimit tënd dhe të binden ty plotësisht. Nëse nuk pajtoheni në ndonjë gjë, drejtojeni Allahut dhe të dërguarit. Për çfarë do gjëja që ju kundërshtoheni, gjykimi për të i përket Allahut. Mirë. Pra tham se do të flasim për këtë libër, të cilin e kemi filluar në seminar në vitin e kaluar në xhamin Imam El Albani në qytetin Gent të Belgjikës. Dhe kemi arritur pothuajse të gjysma në atë seminarin e vitit kaluar. E vazhduam këtë seminar, mirë po mbeti vetëm pak për ta përfunduar dhe me të vërtetë përfundimi është gjithashtu shumë i dobishëm dhe i rëndësishëm për t'i mësuar këto çështje dhe këto rregulla edhe këtë rrugë për zgjidhjen e problemeve, për ta kuptuar njeriu se feja islame është zgjidhja për secilin problem dhe për secilën çështje. Prandaj çdo herë kur njeriu ka ndonjë problem ose ndonjë çështje që nuk di si ta zgjidh, do të thonë duhet të drejtohet në Islam, të kthehet Kuranit dhe Sunetit dhe ta gjejë aty zgjidhjen më të përshtatshme dhe ilaçin më dobiprues. Dhe prandaj do të thonë këtu përmendëm tema kemi përmendur, do thotë në këtë libër pra që i ka renditur autori rahimahullah, ka përmendur feja, do të thonë se feja i zgjidh të gjitha problemet dhe ka përmendur problemi i parë, do të thonë që është më i rëndësishmi problemi i fesë dhe besimit, pastaj problemi i diturisë dhe njohjes dhe kuptimit, problemi i pasurisë dhe varfërisë, problemi i shëndetit dhe smundjes, edhe më në fund gjithashtu flet edhe për problemin e politikës. Si për politikë, ose mund të themi se këtu bëhet fjalë për dy probleme, domethënë për problemin e politikës së brendshme dhe problemin e politikës së jashtme. Ka dhënë përshkrim të bukur për zgjidhjet që i gjen njeriu në Islam ose i gjen shoqëria, domethënë në Islam. Pra si në secilën çështje, si në çështjen individuale, edhe në çështjen e, domethënë besimit, që është çështja e brendshme e njeriu, dhe gjithashtu çështja e dukshme e praktikës, dhe për çështje tjera që kemi folur dhe mësimet mund të gjenden me lejen e Allahut. Gjithashtu, Islami i zgjidh edhe problemet kolektive, problemet e shoqërisë dhe në këtë aspekt problemet e udhëheqësisë. Pasi ne përdorim fjalën politik, mirë po, qëllimi është me fjalën siyase në gjuhën arabe, do të thotë udhëheqje ose drejtim i çështjeve. Do të thënë siyasatul umur, do të thënë drejtimi dhe menaxhim ose menaxhim, do të thënë menaxhimi i çështjeve ose siyasatun nas, do të thënë udhëheqja e njerëzve apo menaxhimi dhe drejtimi i njerëzve. Ky është qëllimi i udhëheqësisë në Islam, do të thënë menaxhimi i secilit problem. Dhe si e menaxhon Islami, si i menaxhon të gjitha çështjet. Pra tham se në Islam e gjen njeriu me të vërtet zgjidhjen më të përsosur. Ka thonë autori rahimahullah, sheriati islamik i ka sqaruar çështjet e politikës apo të themi menaxhimit dhe udhëheqjes në mënyrën më të përsosur dhe i ka udhëzuar të gjithë se si duhet të sillen me muslimanët dhe me të tjerët. Do të thënë ka treguar në Islam si duhet të sillen me muslimanët, që do të thonë udhëheqja e brendshme ose politika e brendshme dhe me të tjerët gjithashtu, me ata që nuk janë musliman, do të thonë politika e jashtme ose menaxhimi i çështjeve të jashtme. Dhe këtë me sistemin më të bukur dhe më të drejtë. Ky sistem i Islamit e bën bashk mëshirën dhe fuqinë, do të thënë e bën bashk mëshirën dhe fuqinë.
Do të thënë edhe në aspekt do thotë ka në ligjet dhe sistemin e Islamit mëshirë, edhe ka fuqi, edhe ka butësi dhe solidarizim dhe mëshirë për krijesat, sa të jenë mundësit dhe sa të lejojnë situatat. Do thotë kjo është e para që kërkohet në shariat. Do thënë mëshirë, butësi, solidarizim, mëshirë për krijesat, sa të jenë mundësit edhe sa lejojnë situatat. Nëse kjo është e pamundur, atëherë përdoret fuqia me urtësi dhe drejtësi. Po ashtu fuqia është ilaçi i rëndësishëm, por duhet të përdoret me drejtësi dhe me urtësi dhe jo me padrejtësi dhe dhunë. Do thotë dhuna në Islam nuk është zgjidhja e parë. Dhe po ashtu kur flitet për fjalën dhunë, ne do ta përdorim këtë fjalë që me të cilën njerëzit i tmerrojnë, domethënë në lidhje me Islamin. Kurse disa të tjerë që nuk janë të udhëzuar, thonë në Islam nuk ka dhunë, do thotë kjo është e vërtetë dhe nuk është e vërtetë. Me një aspekt është e vërtetë, pra nuk ka dhunë dhe nuk lejohet në Islam detyrimi i kujdo qoftë që të hyjë në Islam. Nuk lejohet detyrimi i dikujt që ta pranojë Islamin. Mirë po përdorimi i dhunës, yarhamukallah. Kjo nuk është e veçantë për një shoqëri ose për një sistem. Nuk ekziston sistem botë ku nuk ka dhunë. Nuk ekziston. Përndryshe ekzistojnë, domethënë, njerëz ose protagonistë të anarkisë, domethënë që duan mos ketë sistem dhe mos ketë rregull, atëherë nuk do të ketë dhunë nga sistemi, por do të ketë dhunë nga individët. Prandaj mirë po, Islam, domethënë dhuna është për qëllim ndëshkimi edhe gjobat ose domethënë përdorimi i detyrimit për zbatimin e ligjit. Domethënë kjo është çështje shumë e logjikshme dhe e pranueshme të secili njeri, edhe besimtar edhe mosbesimtar. Domethënë gjithë e dinë se duhet përdoret patjetër forca për zbatimin e ligjit dhe për mbajtjen e rendit, sigurisë dhe për ruajtjen e shtetit. Domethënë nuk ekziston askush që nuk e përdor në asnjë rast detyrimin ose dhunën. Do të thotë ka mirë po në Islam është sistemuar kjo në mënyrën më të përsosur. Edhe prandaj përderisa ka sunduar Islami, domethënë ka qenë gjendja e rehatis dhe mirëqenia dhe përparimi, por kur njerëzit janë larguar nga zbatimi i Islamit, atëherë kanë ardhur këto problemet tjera. Këtë ka thënë autori rahimahullah duke e marrë argument fjalën e Allahut, thot Allahu i lartësuar ka thënë inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Në të vërtetë Allahu urdhëron për drejtësi, bamirësi dhe ndihma për të afërmit. Si dhe ndalon të kundërtën, do thënë imoralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, dhe Allahu ju këshillon në mënyrë që ju të përkujtoheni. Wa awfu bi ahdillahi idha ahadtum wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha alaykum kafila. Zbatoni beslidhjen e Allahut kur ta merrni mbi vete. Dhe mos e thyeni betimin pasi ta keni bërë atë, sepse Allahun e keni bërë dorëzanës tuajin, do të thënë e keni bërë mbikëqyrës ose garant për këtë betim, kur keni thonë, kur jeni betuar në emër të Allahut, dhe thot inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, Allahu e di se çfarë bëni. Do të thënë nga ky ajet i ka nxjerr autori rahimahullah këto përfundime, se këtu, do të thënë ky ajet është një prej argumenteve bazë ose rregullave bazë për udhëheqjen dhe menaxhimin e sistemit në përgjithësi të shtetit ose të grupit e kështu me radhë. Do të thënë është ky prej ajeteve bazë ose një më i madh, do të thënë baza më e madhe që flet për këtë çështje. Dhe këtu ka thënë, duke marrë nga ky ajet, thot Allahu ka urdhëruar për drejtësi ndaj çdo njërit. Inna Allaha ya'muru bil adl.
Do të thënë Allahu urdhron për drejtësi. Pra kjo fjali është shumë e përgjithshme, as nuk ka thënë ju urdhron, por urdhron në përgjithësi për drejtësi ndaj çdo kujt, do thotë. Nuk ka thënë për drejtësi ndaj njëri tjetrit ose për drejtësi ndaj filanit, por për drejtësi të përgjithshme dhe gjithashtu për bamirësi. Allahu, do të thonë, urdhron për drejtësi ndaj çdo njërit dhe bamirësi dhe mëshirë ndaj secilit. Në veçantë ndaj të afërmve, se ka thënë wa ita'i dhil qurba, do të thonë t'i jepni të afërmve, ndaj të cilëve njeriu ka detyrime. Do të thonë edhe më shumë urdhri për drejtësi, mëshirë, solidarizim dhe për ndihmë ndaj atyre që i ke në përgjegjësinë tënde, gruaja, fëmijët ose prindrit nëse mbeten do të thonë të varur prej teje e kështu me radhë, do thotë atëherë njeriu ka detyrime ndaj tyre. Edhe pastaj vinë fqinjët, edhe fqinjët në banim, edhe fqinjët në mësim, për shembull, edhe fqinjët në punë, edhe kolegët e kështu me radhë. Domethënë Allahu ka urdhëruar për këto ndaj secilit, për drejtësi, bamirësi dhe në veçanti, do thotë mëshirë dhe ndihmë ndaj atyre që janë më të afërm. Dhe nga ana tjetër gjithashtu ka ndaluar imoralitetin, pra shkeljen e moralit, edhe gjithashtu veprat e shëmtuara dhe sulm ndaj krijesave në gjakun e tyre, pasurinë e tyre, nderin e tyre, të drejtat e tyre. Domethënë baghi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar, domethënë ndalon Allahu fahsha, prishjen e moralit, domethënë bërjen e turpeve dhe shturjen morale, wal munkar, edhe veprat e këqija, çdo vepër, domethënë që është e shëmtuar me sheriat ose të paktën, domethënë me logjikën është, domethënë ajo që është e shëmtuar në sheriat dhe ndaluar në sheriat, gjithashtu është e shëmtuar me logjikë të shëndosh. Dhe ka ndaluar wal baghi, gjithashtu edhe sulmin ose shkeljen e të drejtave të dikujt, domethënë sulmin ndaj krijesave në gjakun, pasurinë, nderin dhe të drejtat e tyre. Ka urdhëruar për përmbushje dhe ruajtje të besatimeve dhe ka ndaluar shkeljen e tyre. Wa aufu bi ahdillah, domethënë çojeni në vend beslidhjen, zbatojeni beslidhjen e Allahut. Domethënë kjo është një herë nga të parë nënkupton besën që njeriu ja ka dhënë Allahut. Domethënë ka dhënë besë se do të besojë dhe do t'i nënshtrohet Allahut, por gjithashtu quhet beslidhja e Allahut edhe çdo marrëveshje mes dy personave ose dy grupeve ose dy shteteve që bëhet në bazë të ligjeve të Allahut edhe flitet në emër të Allahut. Domethënë gjithashtu është ajo beslidhja e Allahut, edhe ka thënë wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, dhe mos i shkelni betimet pasi i keni dhënë dhe i keni përforcuar. Pra ka thënë pasha Allahun ose për Zotin, domethënë përmendja e emrit Allahut në marrëveshje dhe në dhënien e fjalës, do thotë është përforcim i asaj marrëveshje. Prandaj ka thënë wa qad ja'altumullaha alaykum kafila, pra ju e keni bërë Allahun si garant edhe dorëzan për këto marrëveshje. Atëherë dijeni se Allahu e di atë që ju veproni. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Do thotë këto janë çështje në këto ajete që ka urdhra dhe ka ndalime. Do të thënë urdhrat ishin për drejtësi, bamirësi dhe ndihmë ndaj të afërmve. Dhe ndalimi është i shturjes morale ose imoralitetit dhe bërjes së veprave të këqija të shëmtuara dhe gjithashtu ndalim ndaj sulmit ose shkeljes së të drejtave të tjerëve. Do thotë, pra mbajtja e drejtësisë në kuptimin e plotë. Në lidhje me urdhrat dhe ndalimet në Islam dhe në lidhje me ligjet, do thotë Islamit, thotë më tutje autori rahimahullah, këto çështje të urdhëruara dhe të ndaluara. Pra ka patjetër në ligjin e Allahut subhanahu wa taala ka urdhra dhe obligime dhe ka ndalime, që do të thonë se janë
haram ato vepra, por këto ndahen në dy pjesë. Disa prej tyre janë të qarta dhe të dukshme, të cilat i ka obligim t'i përmbush secili musliman, dhe në to nuk kanë zgjidhje ose të drejtë për kundërshtime. Pra ato që është urdhri i prerë, i qartë, i drejtë për drejtë, edhe gjithashtu çdo gjë që është ndaluar në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të qartë, aty nuk ka të drejtë njeriu të bëjë zgjidhje, ta pranojë ose mos e pranojë, të bëjë zgjedhje, do thotë, të pranojë ose mos e pranojë. Edhe gjithashtu nuk ka të drejtë ta kundërshtojë ligjin e Allahut. Të tilla janë çështjet për të cilat Allahu ka sjell tekst të drejtë për drejtë dhe nuk ja ka lënë në përgjithësi askujt që t'i sqarojë. Do të thënë i ka sqaruar Allahu vetë në librin e tij ose përmes sunetit të pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam. Ky lloj hyn në fjalën e Allahut të lartësuar: "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Do të thënë nuk i takon asnjë besimtari apo besimtareje që kur Allahu dhe i dërguari i tij vendosin për një çështje, ata të kenë të drejtë të zgjedhin atë çështje. Do të thënë, do ta pranojmë ose jo, ose të bëjnë konsultim, si do të bëjmë me këtë ligj që ka urdhëruar Allahu për faljen e namazit. Do të thënë, si do ta bëjmë, a ta falim apo ta anulojmë ditët e punës ose për mbulesën ose për çështje. Do të thënë, për ato çështje nuk ka diskutim, sepse Allahu ka urdhëruar direkt. Dhe thot: "Wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina", dhe kush e kundërshton Allahun dhe të dërguarin e tij, ai me siguri ka humbur me humbje të qartë. Po ashtu ka thënë Allahu: "Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum." Do të thënë, jo, për Zotin tënd. Pra Allahu betohet në veten e tij, ata nuk do të jenë besimtar deri sa të marrin ty për gjykatës ose gjyqtar për kundërshtit mes tyre. Do të thënë, çdo gjë që ka mosmarrveshje, do të thënë, duhet njeriu muslimani besimtari e ka obligim t'i kthehet asaj që është në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thënë, hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Do të thënë, të marrin gjyqtar ty për atë që kanë mosmarrveshje, pra pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. Pastaj mos ndjejnë në vetet e tyre kur far dyshimi ndaj gjykimit tënd. Mos kenë dyshim ose pakënaqësi ose ngushtim pse ka gjykuar kështu Allahu ose i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Wa yusallimu taslima, por të binden plotësisht, edhe të nënshtrohen plotësisht ndaj asaj që e ka shpall Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu ka thonë: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul." Do të thënë, nëse nuk pajtoheni në ndonjë gjë, atëherë drejtojuni Allahut dhe të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka thonë: "Wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah." Do të thotë, për çfarë do gjëje që ju kundërshtoheni, gjykimi për të i përket Allahut dhe është tek Allahu, do të thënë është në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, kështu janë një pjesë e gjykimeve sheriatike ku do thotë njeriu e ka obligim të nënshtrohet dhe të ndjek ato dhe të bindet Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu kur analizohen këta, do të thënë dietarët ose shkencëtarët dhe filozofë ose njerëz të mençur, i kanë analizuar urdhrat e shariatit dhe ligjet e shariatit. Edhe secili që është me të vërtetë me mençuri të vërtetë dhe drejtësi, do të thonë që flet me drejtësi. Edhe këtë gjejmë edhe te armiqtë e Islamit, pra përfundohet se kjo është e vërteta, edhe ky është ligji më i saktë. Dhe për këtë shkak i gjen shumë prej ligjeve të mosbesimtarëve që e kanë burimin nga shariati. Do të thënë, dhe argument për këtë është me të vërtetë muslimani duhet të studiojë edhe të kuptojë çështjet, edhe nëse e shikon historinë, do të thënë para ardhjes së Islamit nuk kanë qenë ato ligje. Para arritjes së Islamit në këto vende
nuk kanë ekzistuar ato ligje. Pastaj, kur e kanë parë fuqinë e Islamit, dhe pasi ka ardhur Islami, më thënë shumë prej vendeve rreth muslimanëve kanë qenë armiqësor, edhe kanë sulmuar Islamin. Por, më vonë, duke analizuar edhe duke u gërshëtuar, dhe më thënë, me musliman, duke hyrë edhe të jetojnë me musliman të kështu me radhë, shumë prej tyre kanë pranu Islamin, si që kemi përmendur të shpjegimi i këtij libri dhe disa herë kemi përsëritur, si ka thonë, kur e kanë pyetur një beduin pse e pranove Islamin, ka thonë se nuk gjeta në Islam diçka që urdhëron, që mendja shëndos thotë sikur t'ishte ndaluar. Do të thonë më mirë t'ishte ndaluar kjo. Edhe nuk gjeta diçka në Islam që ndalohet, që mendja shëndos do të kishte thënë sikur t'ishte urdhëruar kjo. Do të thonë do t'ishte më mirë t'ishte urdhëruar. Thotë prandaj në këtë mënyrë e kanë pranuar, do të thonë popuj dhe kontinente e kanë pranuar Islamin, pasi u ka ardhur, do të thonë e vërteta dhe e kanë kuptuar me mendje të shëndosh dhe zemër të pastër. Të tjerë, po ashtu, edhe kjo është me dëshmitë e tyre. Edhe kjo është temë tjetër, thotë me dëshmitë e atyre dhe këta që quhen orientalist, ata kanë thënë se dhe e kanë pa që fuqia dhe drejtësia e vërtet është në rregullat e Islamit. Pastaj, do të them për këtë shkak, ata kanë përvetësuar shumë prej këtyre rregullave, duke dashur që ta ngrenë shoqërinë e tyre. Edhe kanë futur në mesin e muslimanëve, do thotë devimet atilla që të largohen nga parimet e Islamit, dhe i kanë zbatuar ata në vendet e tyre, e kanë larguar fenë e tyre nga menaxhimi dhe udhëheqja dhe politika, dhe kanë zbatuar, ata i thonë ligje civile ose laike, mirë po në realitet që kanë burimin nga Islami. Për këtë shkak, pra kjo është qëllimi i kësaj fjale që thot autori rahimahullah, ky lloj madhështor, pra ky lloj i parë që folëm që ka urdhra të drejtë për drejta dhe të qarta, është analizuar, është ndjekur, do të thënë një nga një, dhe është përfunduar se lavdi Allahut, ai është drejtësi dhe urtësi e plot. Do të thënë çdo urdhër që e gjejmë në Islam është dobi dhe drejtësi dhe urtësi, mirësia e plot në përputhje me dobit dhe largues i dëmeve dhe prishjeve. Kush mund të sjell diçka me argumente të shëndosha që një urdhër në Islam, do të thënë, është i dëmshëm për një individ ose për një shoqëri, e ka derën e hapur. Asnjëherë askush nuk ka mundur të sjell argument, do të thënë, të shëndosh që do të kishim thënë se ky urdhër në Islam, do të thënë, nuk është i dobishëm, ose e kundërta, që të kishim thënë se kjo që ndalohet është e dobishme, duhet të lejohet. Nuk ekziston, do të thënë, ndonjë njeri që e ka sfiduar Islamin në këtë mënyrë. Kurse lloji i dytë i çështjeve, do ta lexosh. Në llojin tjetër hyjnë çështjet që kanë aspekte të ndryshme në bazë ose në mënyrën e zbatimit në realitet, që në të hyjnë çështje të ndryshme në mënyrë pohuese ose mohuese dhe duke e kërkuar ose duke e shmangur. Për këtë lloj, muslimanët janë të urdhëruar të konsultohen mes veti, të analizojnë të gjitha aspektet dhe anët, të mendojnë mirë për kushtet dhe rregullat, qëllimet dhe kërkesat, të ballafaqojnë dobit dhe dëmet dhe të japin përparësi më të dobishmes dhe më të saktës. Allahu i lartësuar ka thënë dhe këshillohu me ata për çështje të ndryshme. Për të gjithë besimtarët, Allahu i lartësuar ka thënë, këshillohen për punët e veta me njëri tjetrin. Për këtë lloj ligjvënësi i lartësuar e ka lënë fushën e gjerë dhe të hapur, pasi i ka sqaruar në detaje rregullat, shtyllat dhe bazat, të cilat janë të përshtatshme për secilën kohë dhe secilin vend, pa marrë parasysh nëse ndryshojnë gjendjet dhe zhvillohen çështjet. Po, çështja e dytë ose pjesa e dytë e rregullave të shariatit është temë e hapur. Do të thënë, nuk janë të caktuara në detaje dhe disa çështje, ose për shembull, ka tema që paraqiten më vonë, nuk kanë ardhur
nuk kanë qenë të pranishme kur ka ardhur Islami, thotë janë paraqitur më vonë, por a ka mangësi në Islam në këto aspekte? Asësi. Do të thonë, të gjitha këto janë të futura në rregulla dhe parime. Edhe për këtë shkak, çdo gjë që për cilën nuk gjejmë argument direkt, drejt për drejt nga libri i Allahut ose suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet të shqyrtohet sipas rregullave dhe parimeve të përgjithshme të Islamit. Ndonjëherë është prej mrekullive të librit të Allahut që ndonjëherë jepet sinjal për një çështje që do të paraqitet më vonë, që nuk ka qenë e pranishme, edhe pastaj në bazë të asaj dietarët i kanë dhënë gjykim të saktë sheriatik, ose në përgjithësi, do të thonë sipas rregullave, për ato që paraqiten. Për këto, do të thonë këtë llojin tjetër, thotë hyn çështje që kanë aspekte të ndryshme në bazë ose në mënyrën e zbatimit në realitet. Do të thonë ka aspekte ndryshme që dikush mund të thotë se kjo ka një dobi në këtë aspekt ose ka një dëm në aspektin tjetër në vetveten e saj, në bazë, ose mënyrën e zbatimit në realitet, do të thonë mund të jetë diçka që është e dobishme në vetvete. Mirëpo kur ajo zbatohet në praktik, atëherë bën dëm ose e kundërta, gjithashtu mund të jetë. Dhe për këtë shkak hyn në të çështje të ndryshme në mënyrë pohuese ose mohuese. Do të thënë, me një aspekt shohim se duhet të largohet kjo, me një aspekt se duhet të afrohet ose të zbatohet. Do të thënë, duke u kërkuar ose duke u shmangur. Për këtë lloj muslimanët janë të urdhëruar të konsultohen mes vete, të analizojnë të gjitha aspektet dhe anët, të mendojnë mirë për kushtet e zbatimit të këtyre çështjeve dhe për rregullat që janë sheriat, për qëllimet dhe kërkesat, t'i ballafaqojnë dobit dhe dëmet dhe t'i japin përparësi më të dobishmes dhe më të saktës. Kjo është gjithashtu një prej parimeve të sheriatit. Ku janë argumentet për ta? Gjithashtu ka përmendur se Allahu ka thënë washawirhum fil amr. Do të thonë, këshillohu me ta ose konsultohu me ta. Pra ky është urdhër për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Do thotë, nga kjo e kuptojmë këtë parim të rëndësishëm të sheriatit. Kur ka qenë i pranishëm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka qenë duke i ardhur atij shpallja, Allahu e ka urdhëruar që të konsultohet dhe të këshillohet me sahabët. Do të thonë që të jetë mësim dhe edukim për një rregull të sheriatit, se ka çështje për të cilat duhet konsultim. Do të thonë jo ashtu nuk janë të prera në mënyrë strikte, sepse ndonjëherë do të thënë ato që nuk janë të prera në sheriat në mënyrë të strikte, do të thënë mund të vinë situata ku është e dobishme të pranohet ose është e dobishme të refuzohet, ose është e dobishme të afrohet ose të shmanget, do të thënë ndryshojnë. Po ashtu, Allahu ka thënë për besimtarët në përgjithësi, dhe kjo është lëvdat për besimtarët, ka thënë wa amruhum shura bainahum. Do të thonë, gjendja e besimtarëve është se ata vazhdimisht këshillohen për punët e veta me njëri tjetrin. Thot, drejtori lexoj. Thot, për këtë lloj ligjvënësi i lartësuar e ka lënë fushën e gjerë dhe të hapur, pasi i ka sqaruar në detaje rregullat, shtyllat dhe bazat. Do të thonë, nuk lejohet në këto çështje të veprohet në kundërshtim me bazat e sheriatit. Duhet patjetër të jenë në përputhje me ato rregull. Allahu i ka sqaruar rregullat, bazat, shtyllat, edhe i ka lënë të hapura çështje, disa çështje. Do të thonë, kurse për ato të parat folëm më herët. Pra e ka lënë fushën e gjerë dhe të hapur, pasi i ka sqaruar në detaje rregullat, shtyllat dhe bazat, të cilat janë të përshtatshme për secilin kohë dhe secilin vend. Pra sheriati në këtë aspekt nuk ka dyshim se është i përshtatshëm për secilin vend. Nuk është i caktuar për një vend. Edhe është i përshtatshëm për secilin kohë deri në ditën e gjykimit. Dhe asnjë sistem tjetër nuk ka vazhduar në këtë mënyrë si ka vazhduar sheriati i Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo pjesë që themi se janë të hapura në një aspekt. Dhe çështja tjetër kur themi se sheriati është i përshtatshëm për secilin vend dhe secilin kohë, do të thonë se nuk ka nevojë të ndryshojë
ose të ndryshohet nga dikush shariati. Nuk ndryshohet. Por çdo çështje duhet të gjykohet sipas rregullave dhe parimeve të tij. Edhe është i përshtatshëm për secilin kohë dhe secilin vend, pa marrë parasysh nëse ndryshojnë gjendjet dhe zhvillohen çështje, do të thënë pa marrë parasysh se në çfarë mënyre ndryshojnë situatat, politika ose gjeopolitika ose ekonomia kështu me radhë. Shariati është i përshtatshëm që t'i jap përgjigje secilës çështje, edhe nëse ndryshojnë gjendjet dhe zhvillohen çështjet në mënyra të ndryshme. Mirë po, kjo kërkon, lexojmë tutje. Nëse ndiqen rregullat e shariatit në çështjet e përgjithshme dhe të veçanta, atëherë përmirësohen punët dhe rregullohen jeta e kësaj bote dhe feja, rregullohen çështjet e njerëzve dhe largohen të këqijat dhe dëmet prej tyre. Mirë po, kjo ka nevojë për tubime ku mlidhen burrat e mençur. Domethënë këtë që folëm, pra deri këtu ishte qëllimi se në këtë mënyrë, sipas këtyre parimeve, nëse ndiqen rregullat e shariatit në çështjet e përgjithshme dhe në çështjet e veçanta, atëherë përmirësohen punët dhe rregullohen edhe jeta e kësaj bote, pra rregullohet jetesa dhe mirëqenia e dukshme, edhe rregullohet feja dhe zbatimi i fesë, plotësohet çdo gjë në vendin e vet, dhe rregullohen çështjet e njerëzve dhe largohen të këqijat dhe dëmet prej tyre. Mirë po, këtë konsultim dhe këtë shqyrtim, kush duhet ta bëjnë? Dhe kjo është shumë e rëndësishme, dhe sidomos për kohën tonë, ku janë shtuar fitnet, edhe shpresoj t'ja vini mendje në kësaj pjese. Po? Mirë po, kjo ka nevojë për tubime ku mlidhen burrat e mençur, të urtë dhe dashamir, të cilët posedojnë mendje të thellë, pjekuri të madhe, mendime të sakta dhe analiza të gjera. Aty duhet të hulumtohen çështjet e brendshme një nga një, duke i përfshirë aspektet dhe anët e çështjes, duke e përfituar atë ashtu siç është, duke i përfituar kushtet dhe rrethanat nga të cilat varet ajo, nëse është qëllimi të arrihet ajo, duke i shfrytzuar rezultatet, dobitë dhe interesat e përgjithshme dhe të pjesshme të saj, duke e hulumtuar mënyrën dhe rrugën më të bukur dhe më të lehtë për arritjen e saj, duke i hulumtuar çështjet e dëmshme, të cilat duhet të menjanohen, duke i ndjekur shkaqet dhe burimet prej të cilave kanë dalë ato, pastaj duke i mbyllur ato sa është mundësia, pastaj duke u përpjekur për heqjen e tyre krejtësisht, nëse është mundësia, ose duke i zvogëluar dhe duke i bërë dëmet e tyre më të lehta. Allahu i lartësuar ka thënë, prandaj ruhuni Allahut sa të mundeni. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kur t'ju urdhëroj diçka, bëjeni atë sa të keni mundësi. Po. Do thotë, këto çështje, pra me një fjalë, duhet të kthehen te njerëz të diturisë dhe të pjekurisë, ata që janë kompetent për shqyrtimin e çështjeve. Do të thënë ata që kanë dituri të thellë në rregullat e fesë dhe ata që kanë njohje të thella për çështjet që janë paraqitur, nëse është për probleme politike, do të thënë ata që e njohin politikën, diplomacinë, udhëheqjen e shtetit, do thotë që janë pushtetarët. Dhe nëse është për çështjet ekonomisë, do të thënë po ashtu ata specialista në atë fushë. Nëse është për çështjet të shëndetit, do thënë duhet të merren këta specialista që janë për mjekësinë dhe këto aspekte, por mbi të gjithë këta, do të thënë janë dietarët e fesë që e njohin shariatin. Do thënë tani po flasim për përgjigje nga feja e Allahut. Do thënë duhet ata i shqyrtojnë gjitha këto aspekte që u përmendën. Do të thënë shikohet a është ajo çështje e dobishme ose e dëmshme, cilat janë gjitha anët e asaj çështje, duke e përfituar atë ashtu siç është. Do të thënë jo vetëm me informacione do thotë kalimtare ose informacione sipërfaqësore, duke lexuar në internet 2-3 fjalë, por duke i marrë ekspertët e secilës fushë për ta kuptuar
komplet çështjen në secilin aspekt. Do të thënë kur flitet pasi ka qenë aktuale para disa viteve çështja e koronës, edhe tani është aktualizuar te disa rrathe ose disa mjedise. Do të thënë duhet ata ekspertët e virologjisë, do të thënë, të tregojnë realitetin e asaj ndodhije që është. Do të thënë si është ky virus edhe çfarë smundje sjell dhe si bëhet mbrojtja dhe si janë vaksinat e kështu me radhë, dhe pastaj gjykimin për to duhet ta japin dietarët e umetit. Dhe jo të flasë secili në bazë të disa shkrimeve që i nxjerrin nëpër internet për statistika të pa verifikuara askund, se kanë vdekur kaq, kanë ndodhur kështu, do të thënë çështje pa verifikim. Edhe pastaj në bazë të kësaj që ka lexuar njeriu një 2-3 ditë, atëherë thot, haram është kjo, ose është shirk kjo, ose është kufër kështu, ose është obligim të veprohet kështu, ose të hiket prej kësaj. Më thënë, atëherë ndodhin çrregullime, edhe ndodh anarki. Më thënë, patjetër, ekspertët duhet t'u paraqesin çështjet dietarëve të fesë, që ata ta japin gjykimin e fesë. Po edhe për çështjet politikës, më thënë, njeriu ulet para ekranit edhe dëgjon 2-3 lajme, edhe sheh emocione, normalisht kur i sheh fëmijët duke u masakruar e kështu me radhë, edhe del thot dietarët nuk flasin, atëherë unë do ta marr në dorë këtë çështje dhe unë do të vendosi. Kjo nuk është sipas parimeve të shariatit. Do të thënë Allahu ka urdhëruar që të kthehen muslimanët te njerëz kompetent. Ka thënë wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Do thot, kur u vjen atyre një çështje që ka të bëjë me frikën ose sigurinë, ata me një herë përhapin, walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum, do thon sikur ta kishin kthyer këtë çështje te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thon, a është mjaftuar deri këtu? Të kishte, nëse kishte qenë, do të thon, shikoni për këto çështje që paraqiten, që quhen nawazil. Do të thon nawazil është shumë si fjalës nazile, që do thotë një çështje e re që ka ardhur, ose një ndodhi e madhe që ka të bëjë me umetin ose me një grup të madh të umetit, ka ndodhur. Do thënë, për këtë çështje, patjetër ka urdhëruar Allahu normalisht që të kthehet te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thënë sipas rregullave të shariatit. Mirpo, nëse kishte qenë ajeti vetëm deri këtu, ndoshta shumë njerëz do të kishin thënë, pse thoni ju ti pyesim dietarët? Do thënë Allahu ka thënë ktheuni te Kurani dhe Suneti edhe mbaron çështja. Por këtu për këto çështje që paraqiten, që vijnë, domethënë u vijnë muslimanëve, ka thënë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, domethënë që ta gjykojnë sipas shariatit, wa ila ulil amri minhum, edhe te njerëz kompetent dhe që kanë autoritet. Domethënë të kthehet çështja te pushtetarët dhe te dietarët, edhe për çështjet e luftës dhe paqes, edhe për çështjet e shëndetësisë dhe vaksinave kështu me radhë, do të thënë duhet kthehet te ata që janë ulul amr. Do të thënë njerëz që kanë dorë urdhrimin dhe ata janë pushtetarët musliman dhe dietarët e umetit. Atëherë nëse e kishin kthyer, thot Allahu, sikur ta kishin kthyer, do ta kishin li'allimahu alladhina yastanbitunahu minhum, do ta kishin ditur, pra çfarë gjykimi t'i japin, edhe çka duhet të përhapet, çka mos përhapet, do ta kishin ditur ata që janë të thelluar, që dinë t'i nxjerrin dispozitat e shariatit nga argumentet e shariatit. Do të thonë, kjo na mëson për një menhec të rëndësishëm. Për çdo çështje që paraqitet, të duhet muslimanët t'i kthehen ulul amr. Do thotë, ulul amr janë ata që kanë pushtet ose eksperiencë për çështjet e dunjas, dhe mbi ta janë ata që kanë dituri për çështjet e fesë, që i dinë mirë argumentet, parimet, rregullat, shtyllat, bazat, do të thënë i dinë edhe secilën çështje, pasi ta shqyrtojnë, edhe ti marrin parasysh gjitha aspektet, ta përfytyrojnë mirë çështjen, çdo aspekt, ti dinë mundësitë ose pengesat, po ashtu, se njerëz që janë ignorant e kuptojnë çështjen si thuhet vetëm bardhëzi. Do të thënë shohim se këtu vriten musliman, atëherë ne duhet të futemi edhe ne aty, pa, do të thënë kaq.
Mirë po dietarja ka obligim që t'i marrë parasysh rrethanat, mundësitë dhe pasojat që do të vinë pas asaj. Ky është urdhër nga Allahu subhanahu wa taala dhe kështu kanë vepruar sahabët, kanë vepruar në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pas e kanë vazhduar të njëjtën rrugë. Pra Omeri radhiyallahu anhu është shembull për trimëri dhe fuqi. Nëse e shikon mirë në histori, ai ka qenë më i ruajturi që mos hyjë në luftra. Edhe për këtë shkak në kohën e Omerit radhiyallahu anhu ka qenë ideja që të çlirohet Çipro, por Omeri radhiyallahu anhu e ka penguar. Domethënë edhe nuk ka lejuar që të shkojë ushtria aty në atë vend ku nuk kanë pasur përvojë dhe njohuri për luftën ndete kështu me radhë. Edhe për këtë shkak gjithashtu kemi përmendur në raste tjera dhe ju i dini për në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që i ka parë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabët duke u torturuar dhe duke u ndëshkuar, do të thënë pse thonë se Zoti im është Allahu për këtë shkak, por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm ka kalu rreth tyre dhe ka thonë keni durim. Edhe ka bërë dua. Domethënë kjo ka qenë në fuqinë e tij në atë kohë. Dhe hyrja, domethënë futja e muslimanëve në disa çështje për cilat nuk janë të përgatitur, është dëshira e shejtanit. Edhe kjo ka ndodhur, siç transmetohet në Sahih, domethënë me transmetim Sahih, se në një prej haxheve para hijretit, disa prej sahabëve kanë menduar në të kohë se domethënë mund t'i sulmojnë mushrikët në Mina, domethënë kohën kur kanë qenë në ihram, që s'kan pas armatim, sepse domethënë në atë moment kanë menduar se janë më të fuqishëm. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ndaluar, edhe i ka qortuar për këtë dhe ka thënë ktheuni në shatorat tuaj. Atëherë shejtani ka thirrur në Mina, edhe i u është drejtuar atyre që janë, më thënë Mina, i ka thonë shokët e Muhamedit duan t'ju sulmojnë. Më thënë ka bërtitur edhe si një lajmtar, edhe atëherë mushrikët janë ngritur edhe kanë marrë armë, më thënë, edhe kur kanë shku në për shatorat muslimanëve i kanë gjetur duke fjetur në to, dhe ata nuk i kanë shkelur këtë ndalimin e luftës në kohën e muajve të shenjtë, edhe pse kanë qenë mushrik. Mirë po, sigur të kishin qenë sulmum, atëherë, më thënë, në atë moment dhe të kishin shfarosur muslimanët. Këto janë vetëm shembuj që duhet të kemi parasysh se nuk është çështja, nuk gjikohet asnjëherë në bazë të emocioneve. Edhe nuk janë se të gjitha çështjet bardhëzi. Më thënë, duhet ta kuptojmë se ka prej sheriatit çështje të prera. Kjo është haram, kjo është obligim. Do të thënë aty nuk ka kompromise. Mirë po, ka shumë çështje që duhet të shqyrtohen. Edhe ato çështje i shqyrtojnë, do të thënë, shiko si ka përmendur. Burra të mençur, të urtë dhe dashamir, që ja duan të mirën umetit. Jo që duan vetëm t'i shkatrojnë si ai unioni dietarëve ignorantëve, do të thënë të muslimanëve, të Ikhwanul Muslimin, që kanë thënë, do të thënë tani zgjidhja e tyre për problemin e muslimanëve është që në të gjitha shtetet të shkatrohet sigurimi, edhe të shkatrohet siguria, do të thotë, të shkatrohet ushtria, të shkatrohet pushteti, si i ndihmon kjo Islamit. Që ti nxitësh popujt kundër shteteve të tyre. Pra pa dyshim se ata nuk janë dashamir. Më thënë, as nuk janë të mençur, as dituri nuk kanë, thot autori rahimahullah, më thënë, mblidhen burrat e mençur, të urtë dhe dashamir, të cilët posedojnë mendje të thellë, pjekuri të madhe. Më thënë, jo nxitim edhe si ai i riu në pubertet, më thënë që do me vrull se cilën çështje, por pjekurit madhe, mendimet sakta, analizat të gjera. Thotë, shikoni, mund të shohim edhe të disa njerëz, do të thënë, politikës edhe të udhëheqësisë, që nuk kanë dituri në fe, ka disa çështje, po flas për këta bidatxhit prej Ikhwanul Muslimin edhe
pjellave të tyre prej tekfircave dhe çdo grupi devijum. Do të thënë edhe pse nuk e njohin fenë në detaje, kanë shumë mendime më të sakta, edhe pjekuri më të madhe se veprimet e këtyre. Edhe nëse marrim një që ka arritur pleqërinë e thellë te Ikhwanul Muslimin, si Jusuf Kardavi për shembull, nëse i krahason fjalët e Jusuf Kardavit me fjalët e disa të rive prej politikanëve, për shembull disa shteteve arabe, thotë se pjekuria ku gjendet. Thotë sepse ata gjithashtu janë të edukuar me islam dhe janë dashamir për popullin e tyre. Nuk janë, domethënë, që duan vetëm për ato qëllimet politike të ikhwancave, vetëm t'i fusin në zjarr muslimanët. Prandaj aty duhet të hulumtohen çështjet e brendshme një nga një, mirë, në detaje, jo ashtu me vrull, duke i përfshirë aspektet dhe anët e çështjes, duke e përfituar atë ashtu siç është realiteti, jo gjithashtu nuk merren informacionet vetëm nga këto shkrimet emocionale, nga dezinformata, do të thënë që i shpërndajnë armiq të islamit me dije ose pa dije, do të thënë ka armiq që e kanë synim ta shkatrojnë islamin, edhe ka armiq që budallën, do të thënë, nga budallallëku i tyre me të vërtetë janë armiq të islamit. Por ta përfitojnë ashtu siç është realiteti, duke i përfituar kushtet dhe rrethanat nga të cilat varet ajo, nëse është qëllimi të arrihet ajo, do të thënë duhet ta dinë me çfarë kushte arrihet dhe si arrimat rezultat. Edhe pastaj të përfituohen rezultatet, dobit, interesat e përgjithshme dhe të pjesshme të saj, duke hulumtuar mënyrën dhe rrugën më të bukur dhe më të lehtë për arritjen e saj, duke i hulumtuar çështjet e dëmshme gjithashtu. Çfarë dëme do të ketë tani nga kjo punë nëse hyn muslimanët? Pra, duke i hulumtuar çështjet e dëmshme, të cilat duhet të menjanohen, t'i ruajmë, gjithashtu mos ndodh humbje e jetëve, mos ndodh shkatrim i fuqisë, gjithashtu i ekonomisë ose i ushtrisë muslimanëve, mos shkatrohet. Do të thënë nuk është qëllimi vetëm të hyjmë edhe pastaj thotë përfundimi të jetë më i keq se sa fillimi që ka qenë. Se ndonjëherë durimi i një të keqe është më i mirë se sa hyrja, do të thënë disa zgjidhje që pastaj në fund del në mënyrë më të dëmtuar, do të thënë gjendje më të dëmtuar dhe më të keqe se sa para asaj. E kështu me radhë, do të thënë, dhe duke e bërë atë që është e mundshme. Pra Allahu subhanahu wa taala ka thënë fattaqullaha mastata'tum. Thotë ruhuni Allahut, pra ruajtja është me kryerjen e obligimeve dhe largim prej asaj që ka ndaluar Allahu. Ruhuni sa të keni mundësi. Pra aty ku nuk ekziston mundësia, nuk na ka urdhëruar Allahu, gjithashtu la yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Do të thënë Allahu nuk e ngarkon askënd për te mundësive që i ka. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa idha amartukum bi shay'in, do kur t'ju urdhëroj diçka, fa'tu minhu mastata'tum. Do të thënë bëjeni atë që ju kam urdhëruar sa të keni mundësi. Dhe aty ku nuk është mundësi, atëherë vjen arsyetimi. Pra këtë hadith e kanë transmetuar Buhariu dhe Muslimi. Po. Njëra prej bazave më të mëdha të shariatit është nxitja e muslimanëve për zbatimin e fesë së tyre, për përmbushjen e hakut të Allahut, adhurimit, për përmbushjen e hakut të njerëzve, nxitja për bashkim dhe përpjekja për përmbushjen e shkaqeve të afërsisë, bashkimit dhe dashurisë dhe menjanimin e urrejtjes dhe zemërimit mes njerëzve. Allahu i lartësuar ka thënë, në të vërtetë besimtarët janë vëllezër. Kujtoni dhuntitë e Allahut për ju, sepse kur ishit në armiqësi, ai i pajtoi zemrat tuaja e në saj të dhuntisë së tij u bët vëllezër. Prandaj ruhuni Allahut, rregulloni marrëdhëniet midis jush dhe binduni Allahut dhe të dërguarit të tij nëse jeni besimtar. Mos u bëni si ata që u përçan dhe u grindën pasi u erdhën provat e qarta. Të gjithë mbahuni fort për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Si dhe tekstet të tjera që vërtetojnë këtë bazë madhështore me të cilën drejtohen gjendjet dhe ngrihen muslimanët në përsosmërinë më të lartë. Shikoni, kjo çështje është gjithashtu prej bazave të kësaj feje, bashkimi në të vërtetën. Kjo është
prej urdhrave kryesore që i ka sjell Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kjo është bazë e rëndësishme, për t'i kuptuar këto për cilat po flasim. Dhe nëse ndiqet kjo rrugë që kanë shpjeguar dietarët në këtë mënyrë të bukur, padyshim se muslimanët do të jenë me të vërtet një trup. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i besimtarëve në dashuri dhe solidaritet mes tyre është si shembulli një trupi. Nëse një pjesë e trupit ankohet për diçka, atëherë gjithë trupi përgjigjet, solidarizohet me atë pjesë që domethënë hip zjarmia, temperatura, edhe humb gjumi, edhe pse është një pjesë e largët anësore e trupit, për shembull, nëse i dhem gishti njeriu, nuk mund të flerë i gjithë trupi. Pra, kështu na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa ta'ala, ka thënë innamal mu'minuna ikhwa. Pra me të vërtet besimtarët janë vëllezër. Edhe që do të thonë duhet ta ruajnë vëllazërinë mes tyre, dhe ka thënë wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Do kujtoni dhuntin e Allahut që thot përpara se të vijë Islami ju ishit armiq. Dhe Allahu i pajtoi zemrat tuaja, i bashkoi, i afroi zemrat mes njëri tjetrit, dhe në saje të dhuntisë së tij u bët vëllezër. Dhe ka thënë fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Do të thënë ruhuni Allahut dhe rregulloni marrëdhëniet midis jush. Wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Dhe binduni Allahut dhe të dërguarit të tij nëse jeni besimtar. Pashtu ka thënë wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Mos u bani si ata që u përçan dhe u grindën pasi u erdhën provat e qarta. El bayyinat, do të thënë argumentet e prera dhe të qarta. Pashtu ka thënë Allahu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Të gjithë mbahuni fort për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Si dhe tekstet të tjera, do thotë gjitha këto ajete, edhe hadithet po ashtu edhe tekstet të tjera, do thënë e vërtetojnë këtë bazë madhështore, me të cilën drejtohen gjendjet dhe ngrihen muslimanët në përsosmërinë më të lartë. Pra bashkimi në të vërtetën. Se në fillim ka thënë kjo është një prej bazave më të mëdha. Do të thonë që muslimanët ta zbatojnë fenë e tyre, të saktë, pra Kur'anin dhe Sunetin. Dhe ta përmbushin hakun e Allahut, që është adhurimi. Ta adhurojnë vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe pastaj ta përmbushin hakun e njerëzve. Të jenë të drejtë, si thamë më herët, edhe bamirës dhe ndihmtar ndaj të afërmve. Dhe atëherë të bashkohen dhe të përpiqen të përmbushin shkaqet e afërsisë, bashkimit dhe dashurisë. Dhe shkaqet e menjanimit të urrëties dhe zemrimit mes njerëzve. Do thotë, kjo është prej urdhrave dhe prej bazave të fesë sonë madhështore, që duhet të përpiqemi të largojmë mosmarrveshjet. Edhe kjo duke u kthyer në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe prandaj është lufta kundër bidatit dhe devijimit. Do thënë se bidatet dhe devijimet patjetër sjellin përçarje dhe duke u larguar nga bazat, do thënë, atëherë largohen, si më thënë, shtylla jon. Prandaj Allahu ka thënë wa'tasimu bihablillahi jami'an. Do thënë kapuni të gjithë për litarin e Allahut. Do thënë nga të gjitha anët duhet të bashkohemi në atë që është sakt. Dhe wala tafarraqu, dhe mos u përçani, se kur e lëshojnë litarin e Allahut, secili do të shkojë në mendimin e vet, në anën e vet, në pëlqimet, epshet e veta, kjo shkakton përçarje. Dhe jo thirrja për tu kthyer në litarin e Allahut, sepse ajo është shkak për bashkim. Dhe gjithashtu kjo kur paraqiten çështje të reja, kthimi te dietarët për gjykuar sipas Kuranit dhe Sunetit, kjo është shkak për bashkim, edhe menjanim ose evitim të përçarjes edhe grindjes. E kështu, do të thënë, këtë pjesë tregon se si Islami e zgjidh problemin e menaxhimit ose politikës së brendshme. Pastaj flet për politikën e jashtme. A di sa u bë? Jo, rafsh. Ja.
Mirë, po lexoj në më shpejt dhe më shkurtimisht. Thot, Allahu i lartësuar ka thënë: "Wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum." Do të thonë binduni Allahut dhe të dërguarit të tij dhe mos u grindni ndërmjet jush, sepse do të humbni guximin dhe do t'ju larë fuqia, do të largohet fuqia. Nëse ka përçarje dhe grindje, atëherë bie fuqia, edhe bie respekti ose kujdesi i të tjerëve ndaj muslimanëve. Do të thënë kur ka përçarje edhe në çështjet e fesë, po edhe në çështjet e udhëheqësisë, do të thënë kur shikoni, thot ne kjo është tema politika dhe udhëheqësia, po nuk duam të hyjmë në politikën e shteteve, por vetëm t'ju përkujtoj se ka disa shtete ku populli me pushtetarët janë shumë harmonik, do thot, dhe e duan njëri tjetrin, nuk ka përçarje mes tyre. Atyre nuk kanë mundësi armiq t'i bojnë asgjë. Edhe e përmendin këtë. Do të thënë përmendin se nuk dim si t'i shkaktojmë këtë popull që të ngrihet. Do të thënë të ndodh përçarja dhe shkatrimi mes muslimanëve. Kurse vendet që janë përçar, shihni se çka duke ndodhur, do të thënë që kanë hyrë të huajt edhe i zgjidhin problemet, do të thënë problemet e veta, duke i marrë pasuritë e muslimanëve dhe ata vazhdojnë të mbeten në përçarje dhe grindje. Pra Allahu subhanahu wa taala ka thonë: "Binduni Allahut dhe të dërguarit të tij, ndiqeni fenë e Allahut dhe mos u përçani, mos u kundërshtoni, do thotë, por kthehuni te Kurani dhe Suneti dhe kthehuni te njerëz të diturisë. Pyeteni ata, mos u përçani sepse atëherë do të dështoni. Do të thonë do ta humbni guximin. Edhe nuk do të keni fuqi kundër të tjerëve, wa tadhhab rihukum. Wasbiru, edhe bëhuni të durueshëm. Inna Allaha ma'as sabirin, Allahu është me turimtarët, me të vërtetë. Wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Dhe mos u bëni si ata që dolën nga shtëpitë e tyre me mendje madhësi e përsye faqe të botës, duke dashur t'i pengojnë njerëzit nga rruga e Allahut. Allahu e di mirë çfarë punojnë ata. Thot autori rahimahullah, ka urdhëruar për bindje ndaj tij. Pra Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet ka urdhëruar për bindje ndaj tij dhe bindje ndaj të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këtë kuptim hyn e gjithë feja, pra për secilën çështje të fesë. Dhe ka ndaluar nga grindja, e cila i përçan zemrat dhe ka ndaluar nga armiqësitë që ulin vullnetin e muslimanëve. Do thënë armiqësitë mes muslimanëve e ulin vullnetin dhe vendosmërinë e muslimanëve. Ka urdhëruar për përmendje të shumtë të Allahut, që ndihmon në secilën çështje. Po. Ka urdhëruar për përmendje të shumtë të Allahut që ndihmon në secilën çështje dhe ka urdhëruar për durim, prej të cilit varet secila çështje. Durim, qëndrueshmëri. Ka urdhëruar për përkushtim të pastër dhe të sinqert dhe ka ndaluar të kundërtën e kësaj. Do të thënë, mos u bëni si ata që dolën nga shtëpitë e tyre me mendje madhësi dhe përsye faqe për t'u treguar para të tjerëve, do të thënë që dolën në luftë. Dhe këtu flet për ata në luftën e Bedrit, mushrik, do të thënë kanë dalë për t'u treguar para të tjerëve se janë të fuqishëm. Dhe do të thotë, pra ka urdhëruar për përkushtim të pastër dhe sinqeritet dhe ka ndaluar të kundërtën e saj, që janë bërja e veprës përsye faqe, mburrja, mendjemadhësia, qëllimet e këqija dhe dëshira për t'i devijuar njerëzit. Pra të gjitha këto janë të ndaluara në sheriatin islam. Do të thënë nuk është qëllimi vetëm të tregohet dikush edhe me këtë shkaktoj devimin e njerëzve, por qëllimi është ruajtja e udhëzimit, ruajtja e fesë, bërja e veprës për ta kënaqur Allahun subhanahu wa taala dhe për asgjë tjetër. Thot Allahu i lartësuar ka thënë, do të thënë kjo është një aspekt në lidhje me politikën e jashtme, bëhet fjalë. Do të thënë në raport me të tjerët, jo muslimanët.
Tjetra ka thonë, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Do të thënë, përgatisni kundër tyre sa të mundni fuqi ushtarake dhe kuaj lufte, që ta tmerroni armikun e Allahut dhe armikun tuaj. Thot autori rahimahullah, ka urdhruar për përgatitjen e fuqisë së mundshme, që përfshin fuqinë politike, mendore, industriale, përgatitjen e armëve dhe çdo gjëje që jep fuqi kundër armikut dhe që i frikson ata. Pra qëllimi i këtij ajeti është parandalimi i luftës. Do të thënë se këtë shumë e marrin për argument vetëm që të hyjnë, do të thënë, në konflikt. Por ky ajet është që, do të thënë, kjo përgatitje më thotë është që të friksohen armiqt, mos marrin guxim që të hyjnë luftë me muslimanët. Do të kjo është përgatitja e çdo fuqie që është në mundësi, do të thënë fuqi politike. Kjo është e rëndësishme, do të thënë shteti që të ketë politikë të fuqishme, edhe mos marrin guxim lloj edhe grupe edhe shtete. Mos marrin guxim, do të thënë që ta dëmtojnë sigurinë e atij shteti, edhe fuqi mendore, gjithashtu të ketë mendje të ndriçuara, edhe të shkolluara, të fuqishme, edhe fuqi industriale, do të thënë që muslimanët të jenë më të fuqishëm se të tjerët në këtë aspekt. Jo pretendojmë, do të thënë, xhihad e kështu me radhë, por për ta bërë këtë luftë duhet edhe rrobat që i veshim t'i marrim nga armiku, të cilin duam ta luftojmë. Do të thënë, patjetër duhet fuqi politike, mendore, industriale, përgatitje të armëve dhe çdo gjë, jo vetëm armatim, do të thënë edhe mbrojtje edhe për armë sulmi, do thotë, që i jep fuqi kundër armikut dhe që i frikson ata. Do të thënë që mos shkaktohen luftra, është qëllimi, do të thënë të jenë ashtu musliman të fuqishëm që mos ketë nevojë, do të thënë, të bëhet luftë. Thot, këtu hyjnë të gjitha sistemet luftarake që kanë qenë ose që paraqiten në këtë kohë, si dhe artet ushtarake, armët e llojshme, kështjellat dhe fortesat dhe të gjitha mbrojtjet prej sherrit të armiqve. Do thotë, ku janë ata që i nxisin muslimanë, do të thënë vetëm të bëjnë shkatrime. Shikoj, kjo fjalë, do të thënë, që buron nga dituria e plotë e thellë e këtij dietari. Thot, Allahu i lartësuar ka thënë: Ja eyyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum. O ju që keni besuar, bëhuni syçel në mbrojtje. Do të thënë, të jeni të kujdesshëm që mos ju zër armiku, do të thënë, në pakujdesi. Thot, në secilën kohë dhe në secilin vend ka mundësi të këtij lloji, të cilat përshtaten me atë kohë dhe atë vend. Pra, Allah e ka thënë urdhrin këtu të përgjithshëm. Pra nuk është qëllimi vetëm përgatitja me një lloj të armatimit, por do të thënë çdo fuqi që e pengon armikun nga hyrja, do thotë, në luftë. Thot autori rahimahullah, shiko se si këto mësime sheriatike janë shkaku i vetëm dhe mënyra më e përsosur për zbatimin e politikave më të fuqishme, të brendshme dhe të jashtme. Shiko si përsosmëria dhe përmirësimi vijnë vetëm duke udhëzuar sipas tyre dhe duke i marrë si udhërrëfyes parimet, bazat dhe degët e sheriatit. Shikoni tani këto rregulla dhe këto sqarime që i sjell autori rahimahullah. Përndryshe, kjo është prej dietarëve më të mëdhenj të tefsirit, që shumë është angazhuar me komentimin e Kuranit. Ka, do të thënë, disa libra për komentim të Kuranit, edhe shpjegim të Kuranit, edhe ka njohur sunetin e kështu me radhë. Do të thënë, këto rregulla ku i kanë nxjerr? Nga Kurani dhe Suneti. Por këto rregulla kush i zbaton? Armiqtë e muslimanëve. Ata që i mësojnë muslimanët se këta vehabistat duhen t'ju kthejnë vetëm në ato periudhat e lashta të shkretirës e kështu, dhe edhe muslimanët shkojnë pas tyre. Do të thënë, mendojnë se nuk ka dobi ne të merremi me Kuranin, me Sunetin, me sahabet që s'kan ditur, vetëm deve kanë ditur. Duhet i ndjekim, do të thënë, të huajt, po në çka i ndjekin prishje, jo në këtë realitet për cilin na ka mësuar feja jonë.
thot mangësitë e pranishme dhe mangësitë e pritshme vinë vetëm për shkak të mos përfilljes dhe mos kujdesit për këto mësime. Do thot, s'ka çka të komentojmë më shumë. Dhe si përfundim, përmend, edhe kjo është shumë e rëndësishme gjithashtu, thot pjesë e politikës së shariatit është që Allahu i ka udhëzuar robërit të përmbushin interesat e tyre të përgjithshme, duke e marrë përsipër secilën fush një grup njerëzish prej shoqërisë, të cilët duhet ta përmbledhin diturinë për realitetin e asaj fushe, për shkaqet, si bëhet dhe si plotësohet, si dhe ta japin gjithë mundin e tyre për ngritjen e saj sa të jetë mundësia. Do thot, secila fush, domethënë këto që u përmendën, secila fush, secila lëm, duhet të ketë njerëz nga muslimanët për të, edhe që ta përmbushin, ta plotësojnë, ta japin gjithë mundin e tyre për ngritjen e saj. Kështu kanë qenë muslimanët, por tani nuk janë. Edhe Allahu subhanahu wa taala ka thënë, pra si argument për këtë, thot: "Waltakum minkum ummatun yad'una ila al-khayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Le të bëhet për jush një grup, do të thënë një grup i njerëzve, që të thrasë për në mirësi, të urdhrojë për vepra të mira, të ndalojë prej veprave të shëmtuara. Këta njerëz do të jenë të shpëtuarit. Po ashtu ka thënë Allahu: "Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffa, falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyundhiru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun." Nuk është mirë që besimtarët të shkojnë në luftë të gjithë njëherësh, por prej çdo bashkësie, një grup të mbetet mbrapa, që të thellohet në mësimin e fesë dhe kështu ta këshilloj popullin e vet, mbasi të kthehet nga lufta, që t'i friksohen Allahut dhe të ruhen, do të thënë, prej haramit. Do thot, Islami na ka mësuar që secili të ketë një specializim. Pra nuk është urdhri në Islam që të gjithë muslimanët të bëhen vetëm dietarë të Islamit. Edhe kjo nuk është edhe e mundshme. Por secili musliman e ka obligim ta mësoj atë që i duhet me do e mos në fenë e tij. Patjetër të mësoj, do të ta mësoj tauhidin, ta mësoj adhurimin, namazin, për shembull pastrimin e kështu me radhë, dhe çështje që i duhen në përditshmërinë e tij, pastaj vazhdon. Domethënë për atë që ka mundësi, dikush në zanat, dikush në shkencë, dikush në, domethënë secilin aspekt. Pra kështu edhe Imam Ibn al-Qayyim ka thënë që detyra e edukuesit, njëherë në radhë fare detyra e prindit, pastaj secili që edukon fëmijët, është që ta shikoj nga cila anon ai fëmijë. Domethënë nuk është e drejtë dhe nuk është edukat islame që pa tjetër t'i detyrojmë fëmijët atë që duam ne, po e shohim nga anon. Nëse anon për mësimin e fesë dhe ka memorie të fortë dhe kuptim të thellë, e orientojmë që ta mësoj fenë. Po nëse është që është i aftë në ndonjë zanat ose në prodhim e kështu me radhë, duhet ta orientojmë, pasi t'i ketë mësuar ato që i duhen patjetër prej fesë, duhet ta orientojmë që të merret me atë industri, për shembull, ose nëse shohim se ka fuqi luftarake, për shembull, atëherë le të bëhet ushtar, për shembull, ose tjetri mësimdhënës e kështu me radhë, ose mjekë e tjera, do thotë secili, pra thot Imam Ibn Qayyim, duhet edukatori të shikoj animet, nga cila anon fëmia, edhe ta mësoj për atë. Gjithashtu ku praktikohet kjo? Domethënë kanë njerëz të specializuar që ti shikojnë nga cila anojnë fëmijët. Kurse Imam Ibn Qayyim nuk ka mundësi, domethënë, që të jetë ndikuar ose të ketë mësu, se në atë kohë Evropa ka qenë në errësirë, apo periudhat e errësirës. Dhe pikërisht këto mësime, domethënë, i kemi braktisur dhe i kanë marrë armiqtë tanë edhe kështu. Pra thot, s'ka dyshim, thot autori Imam Abdulrahman Ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah, s'ka dyshim se përmbushja e interesave publike në këtë mënyrë, në të cilën ka udhëzuar Allahu, është shkaku i vetëm për përsosmërinë fetare
dhe të jetesës së kësaj bote. Kjo është e dukshme dhe atë e di secili njeri. Do të thonë, vetëm duhet të zgjohet njeriu ose të hiqet mjegulla. Dhe më në fund ka përmendur edhe një çështje tjetër, thirrja në fe. Thot, Allahu i lartësuar ka thënë: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal maw'izati al hasana, wajadilhum billati hiya ahsan." Thirr në rrugën e Zotit tënd me mençuri dhe këshill të bukur dhe diskuto me ata në mënyrën më të bukur. Ky ajet është gjithashtu një bazë dhe një prej bazave më të mëdha dhe më të rëndësishme për menhexhin e thirrjes, për rrugën dhe mënyrën e thirrjes në rrugën e Allahut. Thot autori, kjo e përfshin thirrjen e muslimanëve, të cilët kanë ndodhur mangësi në disa çështje të fesë, dhe përfshin thirrjen e mosbesimtarëve. Të parët thirren për plotësimin e fesë së tyre, kurse të tjerët thirren për të hyrë në fenë islame, me të cilën bëhet përmirësimi i njerëzimit. Thot, kjo thirrje duhet të jetë me urtësi dhe mençuri. Një herë parë, ud'u ila sabili rabbika bil hikme. Këtu janë përmendur 3 faza të thirrjes. Edhe këto duhet t'i kemi parasysh, dhe thirrsi, secili që do, edhe muslimanin që ta thras, t'i plotësoj çështjet në të cilat ka mangësi, edhe mosbesimtarin që do ta thrasë në islam dhe në tauhid, duhet t'i ketë parasysh këto faza. Thotë, kjo thirrje duhet të jetë me urtësi dhe mençuri. Më thënë mirë, me mençuri. Dhe çka është kjo mençuria? Çka është kjo urtësia? Urtësia është vënia e secilës gjë në vendin e vet. Do të thënë, t'ia gjesh vendin secilës çështje. Do të thënë, secilës fjalë, secilës vepër thuhet në vendin e vet, edhe të vihet aty ku e ka vendin. Kjo është urtësi. Kjo do të thot autori rahimahullah, kjo do të thot se duhet të ndiqet rruga më e afërt dhe më e suksesshme me të cilën arrihet dhe përsoset e mira, dhe hiqet ose paksohet e keqja. Do të thënë, qëllimi është ta plotësojmë të mirën, edhe ta arrijmë të mirën, ose sa ka mundësi të arrihet, dhe të largohet, të minjanohet plotësisht e keqja, ose të paksohet e keqja. Kjo është qëllimi i dawës, i thirrjes. Edhe kjo duhet bëhet me mënyrën dhe me rrugën më të afërt, më të shpejt dhe më të suksesshme për ta arritur këtë qëllim. Sipas kohës dhe vendit dhe sipas personave, gjendjeve dhe zhvillimeve. Kjo është, do të thënë, thirrsi duhet patjetër ta di edhe gjendjen e personit të cilit i flet. Si ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Muadh ibn Jabal, do të shkosh te njerëz që janë ehlu kitab, do të thonë duhet ta ketë parasysh se me kë ke të bësh. Kjo do thotë është faza e parë, thirrja me urtësi. Pastaj thotë thirrja gjithashtu bëhet me këshilla të bukura. Do të thënë, ka metoda pa folur. Do të thënë, shumë herë thirren njerëzit në islam pa thënë asnjë fjalë. Edhe kjo është, do të thënë, urtësia e plot, edhe mençuria e saktë, do të thënë që t'i thrasim njerëzit pa pas nevojë edhe t'u flasim. Por varësisht nga njeriu që thirret, dikujt duhet t'i flitet. Faza e dytë është me këshilla të bukura. Me këshilla të bukura. Ud'u ila sabili rabbika bil hikme wal maw'izati al hasana. Do të thënë, thirr në rrugën e Zotit tënd me urtësi, pastaj me këshilla të bukura. Thot autori, kurse këshilla është sqarimi i dobive dhe dëmeve, duke i përmendur rezultatet dhe frytet e dobishme në këtë dhe në botën tjetër, si dhe duke i përmendur dëmet dhe të këqijat që vijnë në këtë dhe në jetën tjetër. Thot për çdo gjë që e thret njeriu dhe i përmend që nëse e bën këtë, e ke këtë shpërblim, nëse e bën këtë, e ke këtë dënim në dunja ose në ahiret, kjo është këshill. Allahu e ka cilësuar si këshill të bukur, nga se ajo në vete është e bukur dhe rruga e saj është e bukur. Do të thënë, kjo këshill duhet të jetë në mënyrën më të bukur, që i thirrurit ta kuptoj se ja do të mirën dhe të dëgjoj fjalë të kuptueshme, argumente bindëse. Kjo është qëllimi i këshillës. Këshilla që është e bukur, do të thënë se në vetvete ajo këshilla të jetë e bukur dhe rruga
që i sillet këshilla atij të jetë e bukur. Ajo gjithashtu bëhet me butësi, pjekuri, durim dhe përdorje të mençur të metodave të thirrjes. Thotë kjo kështu duhet të jetë thirrsi. Por të dikush nuk mjafton as kjo metodë, atëherë vjen faza e tretë, thotë nëse ka nevojë për debat dhe diskutim gjatë thirrjes, me qëllim që të bindet i thirruri, atëherë ky diskutim le të jetë në mënyrën më të bukur. Wajadilhum billati hiya ahsan. Do të thonë, diskuto me ta në mënyrën që është më e bukura. Këtu nuk ka thënë në mënyrë të bukur, por në mënyrën që është më e bukura. Dhe kush me ka duhet të diskutohet? Me atë njeri që ka dyshime dhe ka kundërshtime, thotë nuk e pranon, thotë nëse ja jep këshillën e bukur, ai ka diçka që është dyshim për këtë këshill, edhe që e refuzon këtë argument sepse ka ndonjë devijim e kështu me atë, patjetër duhet të debatohet me të, edhe t'i largohet ky dyshim, por në mënyrën më të bukur. Diskutuesi, ky që diskuton, do të thënë kundërshton të vërtetën, thirret në të vërtetën, i sqarohen bukuritë e së vërtetës dhe dëmet e të kundërtës së saj, dhe u jepet përgjigje dyshimeve që i vijnë bashkëbiseduesit. Dhe për këtë duhet patjetër dituri. Do të thënë duhet njeriu t'i di dyshimet dhe si i jepet përgjigja dhe t'i di argumentet e të vërtetës. Të gjitha këto bëhen me fjalë të bukura, të lehta dhe të mençura. Me fjalë të bukura, të lehta dhe të mençura. Dhe me sjellje të bukur. E jo me ashpërsi, vrazhdësi, e as sulme, sharje dhe ofendime. Do të thonë nëse fillon thirrja me nënçmim, me sulm, me ashpërsi, me ofendim edhe sharje, atëherë nuk ka dobi. Dhe kjo nuk është thirrja për cilën na ka urdhëruar Kurani, na ka urdhëruar Allahu në Kur'an ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk është thirrje që e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo thirrje dhe ky debat, diskutim, bëhet me fjalë të bukura, të lehta dhe të mençura, dhe me sjellje të bukur, me dituri të saktë, me argumente të fuqishme që e bind dhe ja largon dyshimin. Dhe jo me ashpërsi e vrazësi, e as sulme, sharje dhe ofendime. Dëmet e këtyre të fundit janë shumë të mëdha. Do të thënë atëherë, atëherë refuzohet e vërteta, ka mundësi edhe njeriu e mohon atë që është e dukshme nga feja, që del në kufër. Do të thënë në vend që ka mundësi e ke një musliman, që duhet t'i përmirësohet një çështje e vogël, me metodën tënde e bën që ai të bëj kufër, dale krejtësisht prej islamit. Prandaj duhet të ndiqet kjo rrugë që e ka përshkruar autori rahimahullah. Dhe ka thonë, e ka përmendur fjalën e Allahut, fabima rahmetin min Allahi linta lahum. Në ky ajet e përshkruan thirrjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si ka qenë daveti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë fabima rahmetin min Allah linta lahum. Do të thënë sa jetë mëshirës së Allahut u solle butësisht me ta. Pra sjellja e butë është nga mëshira e Allahut. Që do të thonë e kundërta është pra që Allah nuk e ka mëshiruar njëri që nuk ka butësi në thirrje. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik, e sikur ti ishe jashpër dhe me zemër të vrazhd, ata do të largoheshin prej teje. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Do të thonë, prandaj falu atyre ato gabime. Do të thonë, ti njeriu që e thret, ai është në gjendje të ignorancës, edhe dyshimeve. Edhe nëse fillon të hakmerësh për secilën rrëshqitje të atij, edhe secilin gabim, do thotë ku do të jetë përfundimi. Pra falu atyre, se ata nuk dinë, gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe në lutje, ka thënë Allah falu atyre se nuk e dinë se çka janë duke bërë. Pra falu atyre dhe kërkoj falje Allahut për ta. Gjithashtu bani istighfar për ta, që Allah t'u falë dhe t'i udhëzoj. Edhe kjo mund të thuhet si një shtyllë e dawes, gjithashtu t'i lutesh Allahut për udhëzimin atyre që i thret. Sepse udhëzimi nuk është në dorën tënde, por Allahu vetëm e udhëzon këdo ai subhanahu wa ta'ala. Thot më në fund autori rahimahullah, le të mjaftohemi me përmendjen e këtij shembulli ose këtyre shembujve, se me to arrihet qëllimi. Do thot këto që u përmendën këtë libër
janë shembuj, nuk është sqarimi se cilës çështje në detaje, po janë shembuj që muslimani të cilit i intereson feja, përmes këtyre shembujve mund ta kuptoj se feja islame është zgjidhje për secilin problem. Edhe çdo herë kur ka çështje që është e rëndësishme për ta dhe ose ka vështirësi, duhet t'i kthehet zgjidhjes në islam dhe aty e gjen zgjidhjen e përsosur, edhe më të mirën. Domethënë këto janë disa shembuj që i ka përmendur, thamë në fillim, për problemin e fejës dhe besimit, nuk ka zgjidhje më të mirë se në argumentet e Kuranit dhe Sunetit. Dhe për problemin e diturisë, njohjes dhe kuptimit, gjithashtu kemi folur më herët, inshallah do t'i gjeni mësimet me lejen e Allahut. Për problemin e pasurisë dhe varfërisë, problemin e shëndetit dhe smundjes, edhe problemin e politikës që u përmend, dhe çështja e thirrjes. Ato të gjitha i gjejmë të përsosura zgjidhjet në fenë e Allahut dhe aty është udhëzimi i plot, udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thotë më në fund, Allahu është i gjithdijshmi, salavatet dhe selamet qofshin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe më në fund ka thënë, u shkrua në 5 Rabi al-Akhir 1375 hijretit. Do të thënë, ky është viti i fundit i jetës autorit rahimahullah, këtij dietarit madh. Dhe që do të thonë se pas pjekurisë dhe hulumtimit shumt edhe kuptimit të gjerë dhe të thellë, i ka përmbledhur këto urtësi dhe këshilla, dhe Allahu e mëshiroft, e falt, i ngrit shkallët në xhenet në shkallët më të larta, edhe na bashkoft edhe ne me të në Xhenetul Firdaus. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.